Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se platforma për bashkëqeverisjen është një platformë që i mpin buburrecat dhe disa prej tyre i shtyp duke nënkuptuar edhe buburrecat të gjithë punonjësit e administratës që nuk ju shërbejnë qytetarëve dhe që kreu i qeverisë ka quajtur shpesh si parazit. Rushdi Bërdica është një qytetar nga Shkodra që ka gjetur zgjidhje duke marrë pronësinë një objekti pasi dërgoi shqetësimet e tij në platformën shqipria-i-qeduam.al në kuadër të platformës së bashkëqeverisjes për të treguar kalvarin që kishte kaluar dhe një shembull të thjeshtë. Rasti im ishte i tillë siç e thava Zoja, u jam për formuloj këtë institucion, edhe e morë. Gjithashtu deshtet ju thonë diçka për me konkretizu disa fjallë të uja që ose me jepet mundësia. Tek shpia që unë jetoj ati në Shkodër në borë, kam pas edhe kam përsëri një trëng avut ku unë u dëshate. Kam vua rejë se kalojnë shumë bubrejsa poshtë edhe delnin. Për kuriositet e hapo këtë përmysa. Unë rejë këtë bubrejsa kishin gry këtë në poshtë, kështu që e thëmë, sa doj fort tjetë këtër, që ose këtë bubrej se nuk do të shduke i formë ose një tjetër, këto përse i do të metet i grënë. Kështu që uroj, që këto loj bubrej se shë, këto u shumjëzë ose shu shumja, tjenë sa më të pakta edhe të mund të shtypen. Kryeministri Edi Rama i pranishëm në aktivitetin e përjafshëm në Kryeministri për platformën e bashkëqeverisjes nuk la pa e kthyer këtë histori në kontekstin politik të kundërshtarëve të tij. Ti je i sigurt që unë s'kam pas nevojë me ul në një stol për të pa çfarë po bëjnë bubrrecat nga poshtë se rrin këmbë dhe i shoh bubrrecat ul që gryn, po megjithatë kjo kërkon durim të madh, kërkon vullnet, kërkon kohë. Dhe sigurisht kërkon sisteme. Dhe platforma është një nga ato sisteme që i mbin buburrecat edhe disa prej tyre edhe i shtyp.